Për të dytin muaj radhazi inflacioni i çmimeve shënoi rënje duke shfaqur ngadalësim të ritmit të rimëkëmbjes së konsumit. Instituti i Statistikave raporton se gjatë muajit qershor, çmimet e mallrave kryesore u rritën me vetëm 1.6%, shumë ulët se objektivi i Bankës së Shqipërisë. Rritja e çmimit të ushqimeve dhe karburanteve ishin faktorët kryesor të inflacionit për muajin qershor. Krahasuar me muajin qershor të vitit 2020, rritja më e madhe e çmimeve ishte në grupin komunikimi, me 2.8%, pasuar nga grupet ushqimi dhe pije jo alkolike, me 2.7%, transporti me 2.5%, pije alkolike dhe duan me 1.7%, e ndjekur nga çmimet për argëtim dhe kultur me 1.4%. Brenda grupit të ushqimeve, çmimet e zarzavateve ishin ato që pësuan rritjen më të madhe me 10.2%, pasuar nga vaji, frutat dhe bulmeti, ndërsa një rritje më të lehtë pësuan kategoritë e mobiljeve. Ecuria inflacionit do të shihet me rëndësi gjatë 2 muajve të turizmit, korrik dhe gusht, ku baret dhe restorante do të presin rritje të xhiros prej turistëve të huaj dhe lehtësimi të masave kufizuese.